Let me take this head on Mërini që because what's t'ja happened përgjigjet drejt për today drejt is kësaj further pyetje. Ajo çfarë ka ndodhur sot that është it's një Putin provë who më is tejshme creating se this është Putini i it cili is po Putin i tërheq gjërat who sfar, is, është Putini causing i cili the delay, po shkakton in a vonesa ceasefire. për një Ukraine has armë long pushim. been clear. Ukraina ka qenë e qartë për një kohë shumë të gjatë, prej disa muajsh më parë, që mund të kenë një armë pushim 30 ditor pa kushte dhe kemi thënë gjithmonë që është Putini i cili po pengon paqen. Ai ka qenë agresori në fillim. Është vendi që ka nisur këtë konflikt, ishte Rusia, Putini, dhe është ky vend që tashmë po pengon paqen dhe kjo është Rusia dhe ai është Putini. Patëm një takim të mirë të shtunën e kaluar në Kiev ku arritëm të mbledhim një grup të gjerë vendesh për të pasur një qëndrim, mbështetje të qëndrimit për armë pushim me sanksione dhe tashmë do të kemi një mundësi nesër në KPE për të vazhduar punën tonë për të arritur një armë pushim, por për mua kjo është një provë e argumentit që e kam dhënë në mënyrë të përsëritur, që është Putini ai që po i tërheq gjërat zvarr. Prandaj duhet që të gjitha kombet të radhiten si aleat për të siguruar që të marrim të armë pushim që duhet dëshpërimisht, por po kështu edhe të sigurohemi që të kemi sanksione të miratuara në momentin që Putini vazhdon në këtë rrugë të tërheqjes së gjërave zvarr dhe të mos ulurit në tryezë për këtë armë pushim.